piaște scrie. Muharrem Çena i veçantë i skenës. Muharrem Çena është një nga artistët e njohur shqiptar. Ai lindi në Mitrovicë në vitin 1930. Me talentin dhe punën e tij të madhe arriti të bëhet njëri prej themeluesve të skenës teatrore dhe të këngës argëtuese shqipe. Krijimtaria e Çenës është mjaft e dendur. Ai shkroi këngë, kompozoi, aktroi dhe ishte regjizor i shuar i më shumë se 200 shfaqeve teatrale. Me shumë çmime të fituara gjatë karrierës së tij, Çena radhitet ndër krijuesit e mirënjohur kosovar. Dhe në këngë ishte shumë produktiv. Ai krijoi dhe këndoi një sër këngësh argëtuese nën frymën bashkohore, të cilat frymzohen shumë breza pasardhës. Disa nga këngët e tij shumë të dëgjuara janë A Thua, Mallëngjimi, Ojhan, Kaçurrelja, Lamtumire e të tjera. Do t'ju sjellim sot këngën Pa ty, që është njëra nga më të famshmet e Çenës, këngë e cila u rikëndua edhe nga artistët e ri dhe mbetet gjithmonë këngë dashur për publikun. Mum jam në jetë,